Djema, mirë se ardha te lënda tjetër. Unë jam Bivi dhe sot Djema kena me përdor ai themin e ri me TNT që kom thon këta kom thon si të bën 250 lajka kom e si të videon tjetër me këtë sandin këtë TNT-n. Si e Djema, let's go se pink jo këna vjen push e duhe mungu të pak. Hypim qëtu tak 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 tak. Edhe kjo do të me dek. Shkoj, ja, s'ka mujtë me më bo hit. Okej, okay, bedi, shkoj. O bo spawn. O, shkum. Yes, se vrajtëm. Ta shmunde me ble për më do këtë këtë sandin e ri. Së po dhja me ble njërë armara këtë sandin e ri. Hajtë të blim këtë sandin e ri, vetëm njërë vrajnë vetën për më mbush full HP. Let's go. Okej, okay, djema ta shim bo respawn. Dhe blim këtë sandin e ri që është to. Kushton 6 golda. Ta shi ju tragoj kur ju shkoj push dikujna se qka bën kjo TNT. E sheni, opa, që kush në kartë push. Që kush në kartë push. Mërë protection e ku. Që shleshim bo një hitaj. E brava! Një HP jej, një HP, një HP. E hoj molen, a i ta shë ka armorin ekstrem të mirë. Po do mundohemi me bro, do mundohemi ta brojmë. Jo që shpesho bluja pas ka deklet se ka vroj Yellowi. Ta që Yellowi ka martë për mu. Që më rrë, qëfar brizje ka bën. Ku, i rezikshëm njoni, i rezikshëm. Më shkoj beti. Qërë i armorin, 3 arma të mirë se tamin. Ta është djema unë e dëna me lonë bedin tam, se s'kom shansë me pra qëta. Se e ka armorin shumë atë mirë, shumë atë forë se tamin. Me bo në fight këto des, edhe u pilojnë, kështë që ma mire kom vish mik, me a lonë bedin komplet. Ta në dëna me bo bridge, kjo ka shumë shansë me pra, me mbra mu. Që ma prish i bedin, direkto kam vjen push. Që ka është, vetë sa së më vrejti. Së mujtë me abo qa trik që dashti. Që a, ka me ble fireball. Baaaaaa. Kej dje ma jena këthy tash me lujen e dytë se lujen e parë s'na ka dasht hiq. I shala po na dën tash në qatë map se në qatë map hiq s'na ka dasht as video në kalume. Se video në kalume na kam bra me fireball. E tash ta këshyrim që ka munde me bo. A munde me fitu këtë loj. Që jo ka bëna bridge andena. Më bëj këtu të diamantat. Edhe tana e kam bridge-in me offer të kërë. Shkaj kërë. Ja prishim tash bedin. E bojmë qëta që kur bëhet kërë respawn. Ki vjen push. What? Oh, unë bëjt ato ra, veç po bi. Okej, djema bluja tash mu kam vjen push, se unë e rava në tokë. E tash kjo kam vjen push mu, që është okej. Në gjujti me fireball. Desh, shkaj. Ku, unë bëten këta tu shkatru beda. Unë bëten, veç po shkatrojnë. Vetëm po shkatrojnë beda. Tash djema që ka blejmë na, e blejmë këtë sandin e ri, që tash. Shala tash mundhe me përdorë, se era në kalume së mujta me përdorë heq. Nëse së mundhe me shku dikujna në bazë, e përdori direkt që aty ka jam. Se e shenit të anase që ka bën kë TNT. Kam i dok në ekstremi fort, vetëm të shkoj push tash grej ta dikujt. Grej s'pas ka bet, vish dikujna tjetër. Pinky a ka, as pinky. Që ka me bo tash? Që grej mid, dëna me brot grejn se kë vish o kam mërë këse emeralda. Om ka pa. Që e djamë i gjuj TNT-n. Edhe tash e ndjek i këta. Që aty buna TNT jump, po me gjitha TNT mund është me bo TNT jump. Ama që kjo TNT e ka të fort që kur e gjun, kjo TNT mo e gjun, bash e gjun. Nuk e qëtë veç në to ka mo e gjun një 3 bloka ma ljarë. Ajde, yes, e vrajtëm. Unde mi shku tash më bas tina, edhe e blejmë edhe një qasi. Tash unde me blej edhe diamond armor e i ku sa të fort i mbo. Edhe e blejmë një sharpness, e bëjmë shpatin ma të fort. E blejmë një jump, këta i temin e ri. Qëta? Edhe tash në në me shku, po është shkojmë. Që djema këtu jënë të bo fight, një 2-3 tima, që këtu. Pra si ta me bo njërë fight, anë shkoj une, që. Tash ardhë rada jeme. Aqua bed, aqua ja, aqua paska deck. Veç edhe whitey. Morën pak wall damage, a mos ka dart, e pim që të potion. Tash kena jump. Kjo e ka shit një TNT. Na kena jump edhe mundhe me bo build e najte. E vajna këta qështu. Ja gjujmë TNT-in. Që që kem gjujt.
Se kem gjyqë shumë mirë amë skadrët. Ke veç demonstrëm. Do në më mësu me përdojrë njerë. Ku është? Gigi. Tar shka bojmë na e vrajmë vetën, për më bojmë spawn në bazë. Se kjo mundet me nashku push jelove. Mundohem me vra vetën sa ma shpejt për mësë me nashku kjo push. Let's go. Këtësejmë poshtë. Uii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 
Shumë timing i keq. Shumë timing i keq. Si e kumbra vetën, kjo m'ka him baza, o ma ka prish bedin. Ku, e, qëpar timing i. Ajde. Yes. Vilem, jam urem 4 diamanta. 7 i pas ka pas. Tash me këta mund e me marrë protection. Protection dësh, se e kem protection, për tash e marrë protection dësh. Dhe në pas ka jep do emeralda. Që janë ekstrem të mirë. Vilem edhe që i majnë për ti pa i ripleva. Kse, që me po majnë ma shpejt. Edhe tash kemi shku për shjelovet, veç edhe ajet timi fundit, që aty e ka bazin. Që djem ka është yellow in mid, po këshyri me po fight. Qëto pi bëj, djem për kjo mos me mgjujt më poshtë, së në ka me armorin e mirë, s'ka që kam bën. Qështash, s'ka që kam e mbo. Ko marru me ble ata temi në ri, po na mundem e shku në bazë të gërnjinit, edhe me ble që ato. I pas ka gjujt e me rolda dhe mos ka dërt. Shkojmë tash qëto. Hajde dek, let's go, e vrajtem. Tash djeme jem këthuj këto, edhe keme marra TNT në fort, që është qëto, tak, që qka bleva e, bleva këto më këtu në bazë, që e kom përdor video në kalume, që nuk e keqe, ali është në ekstrem e mirë, edhe këto më me përdor pësa jo. Ta e qesim qëto, edhe e blejm një speed, edhe jump. Ku o kjo, ku ka shku mëllë kjo, ku ka shku kjo tash, mos më tuj që ka shku midi, ku ka shku midi o kamera me raldaj, aaj. Tash, na mu marrë me ato pun, kjo ka shku me marrë me rada dhe ka mu bë stack. E gjuhim që tu TNT-n. Ja prishim tash bedin. Edhe ja, s'ka kjo mu bed, a më është midi. Qa kesh, a më s'o këty, ku është? Gjujti me fireball. Dhe me gjithë tash ku është. Djema, kjo pëm do këtë ka shku në bas teme. Ose jo, alas pas ka shku në bas teme. Nëse këthejet në bas teme, këmë ja bo një trik. Please shko në bas teme. O ka pi një mviza, asi potion t'im visit. Ka pi, apo? Po, pas ka pi. Që ato marrë të push. Ta shumë vish bëj build të nejte, edhe kjo s'ka që kam bënë. Që ta shkur ta shojmë qëtu këta. Tu bo build ose diqka. A veqë ka cilët midi. Qëtu poshtë të dika. Munde me shku tash në poshtë. Besoj. Poshtë mërë kjo. O ka e që. Ku ardhë? Mi ka shti edhët. Hajde. Së mundë me vra me fireball. Më kam ndjek me vra. Në më mdoket mu. Qështë tash na pim potion shpejt e shpejt. Na ka ndi i për s'ka dërt. Ra posht! Shkojm me lojen e tret, djema, let's go. Okej, djema, tash jena këthyna me lojen e tret. Njera janisim të bëhet tash në bedin. E qesim qëtu shpejt e shpejt një bedefens, se zakonisht në qëtë mua vim push në ekstrem shpejt, se është generatori shpejt edhe jën baza do afer, e kur është generatori shpejt, vim këta push më shpejt. Po, varet edhe qëfar playeri është, adin me përdor qëtë mua, adin me lujt. Që njoni vetë sa ka prish bedin që tash. Tash ne jem të shku për shtina. Kja ka njës me bo bedin. Ka bën build dhe të najte. E vrava. Mora fall damage që nuk ka mirë. Munde me vra këtë të qysh tash të akshyrim. Ah, ka ble sword. Ka ble shpat ase. Ka ble shpat gurit e është maj fort. Që atë mbrajti. Po tash në e blim qëtu një fireball dhe i shkojmë direkt pësh. Ajde. Që ka është taj? Ata jo ka në vjen direkt pësh. Tash bëm build të najte. Qa është të? Që shumë digoj një. Dek! Let's go, GG. Tash djema na që ka munde me bo, munde me blej këtë sandin e ri. Këtë TNT-n. E blim këtu, tap. Nice. E kem blej tash këtë TNT-n. Edhe munde me shku direkt pësh. Që ka është grej, kjo ka blej armor.
Edhe ta që ka shkën me ble ase protection. Se i mërë diamond edhe ka më këthuj me ble protection. Këshyri ma mundem e aprish na bedin. As mundem. Kësh për shjet. Dish, nice. Qëtu me mujt me mërë da Irona. I shkojnë super. Nice, i game qëta. Pa i rejebrona upgrade këtë pikeksin më të fort e i ku. Ska dërt. Nuk ka dërt. Që ka grejt, ashtë ka në vjen përsh. Edhe kjoj po dika me bo build të nejte. Po jo me shvejtësone, ku ro bashkë në qatë virej. E gjujmë që TNT. Kjo TNT e prish bedin. Së ka vjen përsh, oke, e vrajten vetën. Okej, ta është djema në maspari dojmë me bleni armër që të matë mirë. Se armërin e kem pas shumë të kesh. Blejmë qëto do bloka, edhe nice, e kem blej armorin. Grey është që aty, edhe kushë tjetër qatë. Êshtë të bluja, që aty pëmdo këtë ka na vjen push grey, kështu që dojmë në shku me marrë këse. Me marrë protection edhe një trap, se që ajo është sandi maj mirë kër të vjen dikush push, me blej një qësit trapi. Miner fatigue, që kër vjen me bo mine makadalje. Prej se me marrë qëtu një fireball, ose jo së munde me prit, so ka na vjen kë push. Iron sword ej. Ha! E kem vra edhe na ato. Edhe aj nga vra neve ku e sa të fort jem djema. Ska ma të fort se na e ku jena ma të fortit. Let's go, let's go. Qysh pesha djema bluja këna vjen push prej Aquas. Prej këti timin në qësh. Aj që ato jo ka bën që tash bridge. E une dëna mi mledh. Asme jes mi mledh sta Irona. Ha! Arra i posht ta më dok. Më dok fat këtë sesht. Edhe kjo e ka armorin e kësem të fort. Që është Sunday catch. A ka sharpness, pëndu me dit në shpat a ka shau. Uff, shpej peti. Faleminderit jam që i keni këshur këtë video. Mos harroni me bëu like, share edhe subscribe. Edhe shihemi në videon e ardhshme. Bye bye.